prifti shpejt çakmakun shkrep edhe fjalës zjarri jep. Qysh foshni me pushk në djep, pushka si pas vërtetës, pjesë e pandare jetës. Kjo është një nga 233 satirat e fabulistit të njohur Ferit Lamaj në librin e tij të fundit, Satira dhe sarkazmi Kadarean. Për të është frymëzuar nga vepra e pare e shkrimtarit Ismail Kadare, general ushtrisë së vdekur. Hidhet prifti flasim troç, tek përtypin kallamboq, vritë priten me shoshoq, saron lejta të zakon. Mirë që janë as 2 milion, pa po të ishin kinez, shuaj bota smirzez. Për gjatë një viti, Lamaj ka rilexuar gjithë veprën e gjeniu të letrave shqipe, duke qëmtuar nga aty satirën, sarkazmin dhe humorin e holl. Nisur nga këto momente, ka krijuar mjeshtërisht satirat e tij. Isha duke lexuar vitin e shkuar, në fund të vitit shkuar, Kohë e pamjaftueshme të Helenës. Më befasoi. Është libër rreth 600 faqe, një humor, një satir, një sarkazm fantastike. Dhe u futa të vjel, të kap këtë lloj sarkazme dhe satire në një paragraf, në dy paragraf, në gjysmë faqe. Dhe mendova që shpresoj të arrij të nxjerr një përmbledhje me 50 satira. Ama u futa dhe ju futa detit në këmbë, sepse nga 50 u gjashtë fishuan. Përshtypja e shkrimtarit Ismail Kadare mbi librin që del në treg në fillim të nëntorit, sipas autorit, ka qenë pozitive. Unë pasi e takova zotin Kadare, ja kam lexuar disa prej tyre, rreth 10 satira të tilla, ngeli i mrekulluar, edhe më tha tani Ferit, më bëj surprizë kur libri të dalë në dritë. Për dashamirësit e fabulave të tij, Lamaj sjell edhe librin Deveja pran kullës e Eiffel. Rreth 500 fabula dhe satira të mijat në 50 vite e krimtari dhe të përzgjedhura nga 8000 fabula dhe satira. Pra ishte shumë e vështirë për t'i përzgjedhur sepse është e njëjta tematik dhe problematik. Përveç fabulave në gjuhën shqipe në këtë libër, ka fabula edhe në 5 gjuhë të tjera: frëngjisht, anglisht, greqisht, italisht dhe spanjisht.